A din për cilën kongë, ajo moj bjondin në sy të zi, u kon shumë funny. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. A pse s'mujta pa ju thirr? O, gjithë thirrna, gjithë. A që shikon që ki lushet, a jeni mirë? Mirë, moj zemër, qysh je ti? Mirë, mirë, qysh po kaloni? Mirë, mirë. Ty qysh të kena, je zgju mirë sot da, në krah djathta, qysh kalove? S'flejta hala, nuk kom flejta hala, po ri, po ha syfyr, po shkoj po flej. Mas mirë, që është të bënja. A, në Amerikë. Po. Qysh të kemi ty me disponim, qysh ke vikendi? Mirë, për shpirt, mirë. Qysh është koha atje? Shumë mirë, sot jemi knaq, i kem qitë fmijtë në park, kanë oh, sa lujt, jam knaq. Koha po mirë. Po konë shumë koha e mirë sot. Urime 8 marsin edhe me qenë se vetë se ka qenë ditën e djeshme, shumë shnet, dashni edhe paqe për krejt juve. Edhe juve, për gjitha nanat, për gjitha qikat, për gjitha, gjitha, gjitha ato vajzat, që që i dojmë, e na i dojmë, e që i kemi. Amin, inshallah. Hajde, a mujtë me pa temën? Cila kongë ta po, kujton rinin? E, di, di. Cila kongë ta kujton rinin? Hajde. A din për cilën kongë, ajo moj bjondin në sy të zi, u kon shumë funny. Mos ta ka kastofonin në bar, Edhe a din kur u kon aty, F, F, F dhe R, V. Kthej Po. mapa, kthej po. 500 herë kthejsha aty ndigu ata, e mu duke vetja, kuku që jam ty e qa atë muzika, din as isha bjonde, as kurgjo. Dhe qaq shumë ka pëlqy dhe gjithmonë ma kujton atë nostalgjinë e rinisë, Aha. që është sa herë ndigoj atë këngë. Thash mos je kon bjondin atë kohë, mos kush ta ka knu në atë kohë. Jo, jo, vallaj s'm Jo, kon. më Le, le. Më pëlqejke, nuk e di. Ka Bëj, pëlqy. Ani do ta do ta rikthejmë Që, prap do atë ta rikthejmë. nostalgji. Jehona vetë se ta Edhe ka gjetë, knajani. kështu që shijoje edhe faleminderit shumë që na thirre. Ja, edhe juve ju dua shumë, Edhe kaloni ne mirë, ty. ju përqafoj Edhe të kur mbarë. mos u kurseni, nuk na bëjeni bajat për çdo ditë nëse na thërrni, sepse emisioni i funditës është për juve. Faleminderit shumë. Faleminderit Të shpirt. përqafojmë. Kalofshit mirë, një ditë edhe na juve shumë.